Shok, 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 shok. Vret kap dorezë. Të lumt. Kema tek Opa. Të stoli na vaj. Aty. Faleminderit shumë. Jesh mirë. Baram. Të lumt Baram. Kali është i bukur. Shumë i bukur. Të lumt. Ëh. Kur ta duash për punë këtu më ke mua. Bën një xhiro me Kalin. Jo me mua. Kjo është Kali. Faleminderit shumë zotri. Të rojë gjithë të mirë. Mira dhe ti pashtë mira. Faleminderit. Po. Pashallarmu. Pashallar nga Kosova. Kurri shoqë që ai nga Kosova, kësh gazetar. Apo a? Kok na bëi famshëm këtu? Nuk po e disha. Ne faktikisht jemi nga Tirana, po duke qenë se jam nga Librazhi, ka qenë historia e saj gruas që e ndihmove përfarat. Po. Gjithmonë kur gjej emrin e qytetit tim më intereson kjo pjesë dhe përfarësi. A të pëlqeu si ka dal? Është e bukur. Intereson. Faleminderit. Kjo pjesa e lëvizshmjes përpara anët e mira vendeve të tjera. Faleminderit shumë. Gjithë secili e ka pozitivitetin brenda pavarësisht që. Është vërtet. Faleminderit shumë, e vlerësoj. Ktu me shkolla? Jemi tre klasa. A praktikoni shumë kështu me shkullën për shkolla? Zakonisht vetëm kur jemi në pranverë, zakonisht maj, nuk është se kemi shkollësi, ose brënda qytetit në ndonjë muze. Ale, mirë shumë. Në Kosova po i bini ajo? Është pak rrugë largët, do shta me të rritëm. Hajde, së është e largët. Dive fajt duke bërë, do shta të rritëm dhe pak. Okej, ju mirë presim atje. Gjëtë mirë, kalo shri mirë. Tung, tung. Miru pafshim. Miru pafshim. Hajde, vazhdojmë e sodisën kalan edhe me tej. Po do këtë shumë interesant. Sa bukur. Shiko që apapu që ka bërë në një. Ju i keni bëra? Vetë. Vetë? Vetë. Va, të lumshin dur. Si këpuc. I vesh fëmija, i vesh qupa, i vesh. Sot ka marko? Këto? Po. Një dit. Për një dit? Po për një dit? Ue. A e toni këtu në kalo? Këtu në kalo, ta shi. Kalo e është gje e vjetër. Është shumë e mirë. Kështu që kanë ardhur dhe njerëzit kënaqen. Po. Qysh është me banun kalo? Shumë mirë. Shumë mirë, a? Kaloja është me mirë nga gjitha që është që jetojnë tërë këta njerëz këtu. Është familjar. Ishin 230 familje këtu. Më përpara, po tani kanë ikur fëmija. Po. E kanë ikur, kanë emigruar. Se janë të rinj, të shi kanë betur pak. Po me gjitha të prapë. Ka zhvillim, mirësht, shumë mirësht. Ani, a e keni për shambull problem këtë pjesën poshtë me ullëshu? E, kur ishim të rije, ne fluturonim, po tani, një nga vash, një nga vash. Një nga vash. Qa atë ka i mërë biri nënes? Look what she did. Oh, nice. Would you like to buy it? I don't have any baby girls. Really? Maybe... This is my baby girl. Oh, okay, maybe she will have a baby. Po bëjnë 60 vjetë këtu. 60 vjetë. 60 vjetë. Kam, jam martuar, kam fëmijë, i rritë.